sunt cap de feia, mă, ciocă. Cap de zău, cap de dumă. Dar e pe plasă, nu sunt pe feie. Ar ușurile de așa, că-i chiar e pe pucea. Ți-a făcut cap pe zău, pe două, e de două, e de două, e de două, e de două. Iubim două, ai tește ordinea, ordinea. Tu te dește pe fapte. Să-mi amintrăsume, puteți indră să mă funi, mă, să tu e mai ești, un me pisă să mă exerci. Gjeste dhe tu asë pëndohë këtë që ti me folë diska se... Unë e si jam të folë për sana që pëjbaj, së su gjasë, në që së unë afro, unë me di kam folë, se unë respektaj këtë banorë. Falim në deri shumë, e di që ti nuk gjelëzën, asë nuk të hanë për këtë farpune. A me e që ato pëjbën të janë, për shka? Po nuk pëjbaj që ti me gjelëzën mërë, se ti nuk gjelëzën mu. Se ki qefte? Po, e ti se me tonë të pëse, o për ti qëra u për të kësoj zuje, së shamu konkret. A i bjene dhe ke une me gjelëzën, që s'ko kom pjatë kupte. Dhe më thonë ti, kur danë, mu ma franë, a une kur du ti sa vrojsh. Dhe më thonë, a po më le me folë të shumë? Po po hajdo ula. A po më fazon ti mu puna qërapa që po thu, jak ke pru qërapa. A ishe, a kishe ndiku ma shumë qofë se ja bi qërapat, ose në qofë se une kësej me datë, jali ma i krajnë e qofë. Ma shumë, jo, se këmë përqafu. Ka dalë. Jo veçat, të tre vetë. Jo, që për kom përmendon të apëshe, të e kidi kom kry. Po më të përmendoj për kam, bordën, nike, me qëta kom sy. E dalë, oke, kjo është valtor. O, ti bon qa dush. Më së më prak në fyrës, o të më dhimët. Ti bon qa dush. Dhe që momentin më së më këshër, atër më së më thuj du me folë, se të shëtë që do jë interesu më të me folë me mu, por dhe se u bëm këto gjeste, e mu më pëngojnë, që se ti... Jo, bre burë, se me të pas pëngojnë, ty ti më ati me kështë asamë. Po më pëngojnë, valoj, se... E, ali, që që ta është një du me thonë, mas... Jo, jo, vazhdo ti, se ti dush vetë me dita me kuptu që më pëngojnë të gjana. Arsye, me folë, se ti më kështi me kojdje, dhe ma ke bu... Ti, aja, se... Ok, më ka orë me keshë, po interesant, po jo më prej, se dhe më kumë pëshinë, aden, e për qëta. Dhe më thonë, më keshë ti me kojtë, edhe ke thonë nuk vlerë, edhe si orë kur më. Fjallën, njëherë, veç pak, fjallën budalë që ma thu te, ose okay. Më shële guenë, asë janë ato fëndime ma të këqi, atë janë njëse dhonë me kojtë, gjesë të qishë përbën ti me këta, atë prejkë në adhonë që më thotë të qelapat, qelapat. Veç pak. Une, une, s'po më interesan. Po, për diri se i bëm këto gjestë, ty s'të interesan. S'po më interesan, po thu te. Ty s'të interesa jone. Ti po thu, jone. Po po shien... A këmë thonë që s'u më interesan ti? S'ki nevoj me thonë, gjestë. Gjestë, po vrem. Po thu që unë afrona me doli, bjen që s'u më interesan ti. Po dhe, shumë t'i. Jo, jo, vespak më së larga. Jo, nuk i bjen kja. Ti e gabem. Në që se ti ullesh nga dikuna, edhe e prejk, edhe e që t'ja stokin, e ja që t'doren, e ja prejk flak, e ja e qara upat, e rëngat, unë e zbanë të me gjelizua, po? Tje qanë, se zbë të këvdaj. Unë është me gjelizua. Unë e mujë mi duru këtë gjeste, po të s'po mojse. Jo, ti pi duran. Por dere se s'po më thu, ti mu të jetu i duru këto. Po ti si nga të me e kur, ma spori. A di pse? Se unë e kur ti bëj këtë gjeste, ti vi që ke bo ato gjeste me atë. Ma spori, ti si nga të me e kur. Po i këtë i pi mu. Jo, s'po i ke. Shko me të bo, në ti, unë s'ngaj për mas për herë. O, ty më ke ngon mas meje. Unë këmë ngon mas meje. Mas pej ditës, por që unë të këmë njuf, veç pak. Unë e qyre një janë syti asyti së lëshanë, shumë e të votë. Pej ditës, por, një minutë, sa lësë këmë. Pej ditës, por, kërë në morë, unë të këmë afru më shumë. Do më thonë. Të më pëndu me fjallë me në madhe, të më lëshanë. Veç pak, oke, jenë arrogë, shko lidhje. Për gjithë se të mija kërkoj folio, unë nuk të prejke, nuk baj gjithë se që qenë, asë ti më s'fëll fjallë që më prejken, se veç ti më prejke me fjallë, edhe më qatë për vetës. Pse unë veç fjallë të mi atë prejke? Zdi, më qatë ti për vetës, se këta tjërë si lejaj. Ti më qatë për vetës, se ti më një ma mjësë të më këto. Po më nëjë. E... Doherë që të kam e të hatri, së të kam e të pimeje, të kam e të hatri për tjerëve këtë që të kam thonë do fjallë. Okej, okay, kur kena ofën, së për fulli për atë ku, aha. Për kuen që të kumë njofë ty. Okej. Okej. Do më thonë, ti më sprek, atë ku më dham, asë më sprek, atë ku dham. Në regullë, të këshu okay. Në sopë më nëshme marë. Do më thonë, i kem një disonë, së të respektoj, më respektoj. A qa, qa? Edhe ti vazhdojnë me djemë tjerë, okej. Okay. Vesh pak. Okej, okay. U kry, ti që shko po donë. Jo, jo, nuk është që po dune, ti ke do është apsir për me, jo në. Kush po të ti më ke thonë gjithë largov, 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 largov. Ti pëse të kush më thonë largov, të mënira që kur tam largov, ti që sirë është me mund. Nga. Se më liu kur një famë në qëto me më kallë. Se okay. Jam asë i tipi, asë nuk jam se leone, se lejaj, po ty ta kumë leju, okay. Se je, ku e di, se di asë vetë me ta thonë pëse. Që edhe unë e kam shpërit keqe, se edhe mumin e pizke edhe më bërtet, edhe më kam i shpërit e keqe, kam që e pizke e kështu, edhe në ti dashnis, ke dashnin tjetë. Okay. Edhe, nuk të prejke, nuk bajgjiste,
Po, as të më zbadjesi. Më zbadjesi, të bënë gjesë. Më zbadjesi së më prejken, as të nuk bëjgjesi së të prejken. Do më thonë, që shumë ke bo më një, bo në më një, që ka që t'jeshtë, barës. A jem dakord? Dakord, ja. Këshirëm. A po pëlqen si to, ta qështu? A pëlqen ma shumë e konë, që jam ma flu, a qështu? Qështu këmë gjunë që ofa, atë kësha për sofa. Ka mërmolli për atë ku, po e di që jetë tipë ma i qenë. Për momentin jam të ndi mirë. Qëtash? Qëtash? Po qëtash të unë? Po këtu dhe tjera? Këtu dhe tjera? Nuk këmë shema, ba i shemë muë. Jo. Pe ti e nuk e pres. E di që në është të sëmëshe. Jo, a i dhemë se. Po, jo, po, jo. Në momentin që ta tham këtë jo nuk qa, ta tham se më smenot ti që bënë diçka me tjerë, e po më shtemu me gjelozua kësi. Une edhe me gjelozu, une së të kalëzaj. Ose me gjelozu jo, më staquj na me gjelozem, po edhe me më pengu muë, une së të tregaj që më pengon, se është du me bjen se. Kusë më kalëzën më kunaj. Për deri sot ty së të intereson, se